flasim për ball kodrës kolike. Jemi nisë me dal në malin e shenjtë. Edhe sot do të jetë një ditë në të bukur. Është rruga vjetër që dilte kodrës kishës për të kisha e Oroshit, abatësia e Oroshit. Këtu për ball kemi kodrës paqin, gurës paqin, malin munelës. Dhe këtu kënej kemi autostradën dhe rrugën e komit, mali zetës dhe në nësheti. Sot dhe të kalem një ditë bukur, tunë të këtë pyllë të mrekullushme pisha.